Kur Allahu Azze ue Xhel cakton diçka për ty, maje men mirë, caktimin e Allahut Azze ue Xhel nuk ka kush që e ndryshon. S'ka kurkush, hiç, prej melaike, prej rusulve, prej kurkush nuk mundet me ndryshu caktimin e Allahut Azze ue Xhel, përveç një diçkafit. Kjo gjë e ndryshon caktimin e Allahut Azze ue Xhel. Kështu që e shef çfarë fuqie ka kjo para se me thanë. E din cila është kjo gjë? Duaja, lutja. Lutja. Lutja e ndryshon caktimin e Allahut Azze ue Xhel që ka caktu përmbi shtatë palë qiej. E ndryshon lutja jote. Lutu. Lute Allahun Azze ue Xhel. Allahumme krejt çka ke caktu prej asajna që më vështirësohet mu, lehtësoje. Lute Allahun Azze ue Xhel me lehtësu e me ta nimu gjithmonë. Nuk ka diçka që ndryshon caktimin e Allahut përveç se duas. Kështu që lutu shumë o musliman, çdo kohë, lutu.